Që ka lo? A, më duket sikur të kanë gdhëpur, më dukesh. Jo, jo. Si entur më dukesh nga Jo, koka. s'jam rat, po, jo, shkova me bo solar, edhe ishin prish gjithë poçat, punonte vetëm i poç këtu, edhe nxiu ai aty, po, po. Kjo është e vërteta apo? Ishte e diel gono. Po, e Edhe diel është thash, gjithmonë. E, po e la e kostumi se u boj muj pa e la. A, pse E futa një muaj e lavatriqe. lan? Po, po i herë që e futa në lavatriqe unë, edhe i herë që isha pa kostum më piu e zeza. Po pse çfarë ndodhi? Nxora çunat ke oborri, Po. E thash ti nxjerr shëtitje. Po. Sa e nxora çunat, këtë kaluj motor, pik plumi. U tremën çunat, filloi i vogli tu qajt. I tu fut me vrap shtëpi, mora i luk me gjizë, e vuna ke kaushi, natë kishin babi akullore. Që të freskohe. Po, i kthehem ati unë pastaj motor. O e ti rrugaç, ta çaj kafkën! Se ku e dëgjoj ai, e t'jetë kthy mrapç, e të kem hongri grusht me 80 km në orë ti gono. Po nuk u ngritë dhe ta kapi këtë. Po, u çova unë mas e 2 orë, se atë u përmena. Po kishte ik, isha civil, A, qa me bo? isha civil, E civil. nejse, mora çuna tu, sa bo me ik, kur vin një pesh policë të ndërtimores. Edhe tu pa nga shtëpia ime, kush e ka këtë shtëpinë, kush është ai malok që e ka këtë shtëpinë? Tha, tha. Po, e dalun para, avash, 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 avash. Ne para jave festum 3 vjetorin që erdhëm në Tiranë. Maloku quhemi ne jo. Tirons. Po, kush e ka këtë shtëpinë dhe që do ja prish fare? Avash, avash, i se. Prap ti. E, se jena Avash. polic, jena koleg, jena koleg. I thëti, a. Ja, a, a, Oj, do ta prishim tha se ke pa leje jashtë rregullave gjë të KKR të PV-s. Po? E ke buz rrugës, e ke gjitha të këqija ti ke do i prishim. Gjë i thash unë, ti mos pa prishte, po e burr prishe këtë shtëpinë time përballë. Vila Trekaçe pa shukut. A, edhe... A, e shite sikur e kishe shtëpinë Po. tënde dhe atë. Prish atë thash unë, kom të Trekaçen, pa letra do e ma gjithë jetës, nuk pyes për shtetun. S'pyet për shteti? Kaq kallupi tritolit i gono. Aha. Nga shtëpi Nuk u tha Trekaçe. atyre ti, avash, avash. Po, fillon të e trazon ata. Prapë, avash, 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 Pa, se na edhe me këtë, sigur i jep gaz makinës me kol, po. Vje pa shuku, mas ja gjysë ore gono. Shpia, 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 kush e bërë? Erdhen ta ndërtimorës, i thash unë, i thash, do shkelni mbi trupin tim, edhe shtëpisë do ta prekin se është e pa shukut. Nuk pyetën fare, i thash prishni më shtëpinë time, i thash Nuk unë. donin. Vetëm nuk donin. Doti e kapi filmin Fashuku, i të morë telefon policin bashkiake dhe forcat Renea. Policin bashkiake pse? Po se për inot, kisha lënë karrocën e Kolinozit unë trotuar, i të ardhë policia bashkiake e vu kapuqin. Po, po mirë, forcat Rene kanë ardhur kolegët e tu. Po, koleg Leshi, Pse? të më kenë hy druti gënë. Jo, ma jo. Ore ja! Jo, jo, s'të besoj. Ore ja! Ore, nuk të besoj, mos më mush mendjen. O bre ja! E, E besova se sa do thoshja që e besoni ju. Hajde ti fusish gishtat si gjithë se si. E ti gono, bjer ata e bjer unë, gjuj ata e gjuj unë, por nuk kam lënë shkelm më të hilltën me i provu. Gjitha, shkelma kapricciosa, shkelma pikante, Aha. po më e hillta... Shkelma putaneska. Putaneska. Po ajo që ma zhduku shikimin, ishin 4 shkelma ti gono. O zoti modh, o zoti modh. Spysin, ore jam Po nuk polic. i thoshe ti, avash, avash. Apo aty e haj edhe. Sa i tha? Avash, avash. Nuk pysin fare më gono. Po ashtu. Po s'maroj me kaq. Po kur je pa uniformë, nuk të kanë njohur, se ti ishe me uniformë. Po, ajo. po, po. Ka hy krimbi dhe në shtëpi. Po mos ja fut kot, po në shtëpi pse? Gruaja. Ha. Shkoj në shtëpi unë çop çop i lodh mo ti Po, gono. edhe i goditur i E, rrahur. Kështu, ma bëri gruaja. O kol. Po hajde se u boj muj. A, që të larit rrobat. Po. E mi, shkova ti gono. Këtë nuk e kuptova, më fal. Ma thua dhe një, ti me grua, ha? Se suen qa gjone, Jo, jo. Po kush të tha ti thuash? E, Jo. Edhe maro, u krau tjetër. Qa bëre? Maro. Të më nga krau tjetër me U flek. ktheve. Kur më thot gruaja pa ju drejt çuni fare. Ç'ishte kjo? Ku është ai Kola që më bënte të shikoja shtatë ngjyrat e ylberit, a? Unë Xhefa Tigono. S'mbahesh aty ti. Kam bale pistoleta, kapelen, e ti kem hy. Tëkdë, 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 tëkdë. E theme. Po ajo ça thoshte? Ajo tha vetëm një llaf. Akull, akull, akull. Po ti? Unë i këndoj atë këngën. What is love? Oh baby, don't hurt me, don't hurt me, no more. Kush? Mi. Kush tha ti kush mi? Publicitet! Të mesit.